Partia Demokratike propozoi sot në tryezën e reformës zgjedhore tre drafte që shërbejnë qëllimit të ndarjes së politikës nga krimi. Paketa ligjore e opozitës synon së pari të siguroj qendrat e votimit dhe numërimit, duke rikthyer policinë si garante jo vetëm të gjetësisë, por edhe për të regjistruar zyrtarisht çdo incident. Këto ndryshime ligjore parashikojnë edhe një rol më aktiv të prokurorisë në hetimin e çdo krimi zgjedhor. Kemi bërë propozime në lidhje me rolin që luajë prokuroria, qoftë ajo e zakonshme, qoftë prokuroria e posaçme në goditjen e krimit zgjedhor, në mënyrë të veçantë prokuroria e posaçme korrupsionin zgjedhor, qoftë atë aktiv, qoftë atë pasiv, dhe futja e këtij të fundit në kompetencat e SPAK-ut, sepse në çkuan është lënë jashtë duke dëmtuar një qëllim që ka jo vetëm kushtet tuta, por dhe reforma zgjedhore e mëhershme, që krimi i korrupsionit zgjedhor duhet goditet nga strukturat më specializuara që kemi ne sot nga reforma ndërtimi. Kjo mbledhje ka pasur si qëllim vetëm njohjen e propozimeve të Partisë Demokratike, nuk është marrë asnjë vendim. Si dokument pune, jemi duke diskutuar, kështu që unë nuk është se kam një gjë të veçantë për të thënë. Gjithmonë jemi në frymën për të gjetur bashkëpunimin dhe natyrshëm për të reflektuar ato gjëra që bëjnë sens, janë të arsyeshme dhe që arrin standarde konkrete. Jo të kërkojmë çdo lloj kërkese politike e cila nuk është se mund të bëjë sens apo mund të realizojë diçka për të përmirësuar standardet zgjedhore.